Zgjedhjet lokale të 8 majit janë një prej kushteve kryesore për marrjen e statusit të vendit kandidat në vjeshtën e këtij viti. Ministrja e Integrimit Majlinda Bregu, duke nënvizuar se një prej 12 rekomandimeve të opinionit të Komisionit Evropian lidhet me garantimin e zgjedhjeve sipas standardeve ndërkombëtare, ka deklaruar se qeveria do të përmbushë të gjitha angazhimet për të realizuar një proces të tillë, por nuk mund të përgjigjet për opozitën. Ashtu siç ndodhi në vitin 2009, kur shqyrtimi i aplikimit të Shqipërisë për statusin e vendit kandidat u bë vetëm pas zgjedhjeve parlamentare dhe këtë herë hapja e negociatave do të bëhet vetëm nëse zgjedhjet lokale përmbushin standardet. Zgjedhjet lokale nuk janë kushti I shtuar. Zgjedhjet në përgjithësi dhe plotësimi I standardeve zgjedhore me standardet ndërkombëtare është një refren I përsëritur, I cili shpresuan të gjithë edhe ndërkombëtarët, mori fund me zgjedhjet parlamentare të vitit 2009. Sepse mbas raportit të OSBE Odirit plotësuan pjesën më të madhe të standardeve. Sigurisht që mund të kishte problematika, por që nuk krijonin asnjë problem tjetër për të mos u konsideruar se zgjedhjet më të mira dhe nuk kishin asnjë problem apo pamundësi për të zgjidhur. Mendoni kur Shqipëria arriti që të organizonte zgjedhjet në vitin 2009, mbasi ndryshoi rrënjësisht komplet sistemin e themi të kartave të identitetit, të regjistrit të gjendjes civile, të regjistrimit të popullatës. Të gjitha këto ishin element voluminos të mjaftueshëm për të bindur që gjërat e tjera të vogla, të votimit dhe të numërimit elektronik të votës, të gjitha të tjerat nuk kanë asnjë mundësi ose asnjë pengesë për të zgjidhur. Por nëse pengesa identifikohet dhe qëndron vetëm tek individ të veçantë, kjo sigurisht që pastaj është një pengesë reale. Ndërsa pjesa më e madhe e rekomandimeve të Komisionit Evropian kanë të bëjnë me zgjidhjen e ngërshit politik, Ministrja e Integrimit Bregu ka deklaruar se qeveria do të vazhdojë të punojë, duke akuzuar liderin e opozitës për qëndrime anti-shqiptare. Unë ju siguroj që përsa I përket pjesës së rekomandimeve dhe detyrimeve të institucioneve shqiptare, do të jenë të gjitha të zbatueshme një nga një. Nuk di dhe nuk mund të them se me çfarë mundësie apo nëse ka sjell në një gjë babagjysh I vitit 3 për opozitën dhe për Edi Ramën, dhe nëse I ka lindur në një ide brillante, ose së paku ka zbritur me këmbë në tokë për të pranuar një zgjidhje reale të situatës, pa vazhduar të nxjerrë gjithmonë pretekste dhe kokëfort. Pra në vitin më të mirë për shqiptarët, në vend që si çdo shqiptar tjetër të kontribonte në mënyrë që ky proces të përshpejtohej dhe të bëhej real në një datë sa më të afërt, një antishqiptar lëvizi krejtësisht në kahun e kundërt. Dhe unë nuk bëj dot analiza dhe as parashikoj dot se çfarë do ndodhë në mendjen e një antishqiptari. Unë flas për një plan konkret pune të kësaj qeverie, të kësaj maxherance dhe për një aspirat të shqiptarve, të cilët të administratës shqiptare, të qytetarëve, të cilët përballojnë kostot e procesit të integrimit dhe koston dhe peshën e reformave të vendit. Ndërkaq ministri I integrimit ka sqaruar edhe qëndrimin e qeverisë në raport me opinionin e Komisionit Evropian dhe vërejtjet e saj për këtë dokument. Ne nuk kemi kontestuar opinionin e Komisionit Evropian. Pra qeveria shqiptare nuk ka kontestuar opinionin e Komisionit Evropian. Ka informacione të cilat po janë në raport dhe informacione deri diku ndoshta të paabdituara, po të kemi parasysh kohën në momentin që dorëzohet inputi përfundimtar nga pala shqiptare. Në sa duar kalon në DG për kaca në komision, sigurisht janë gjëra të pritshme. Ndërsa Komisioni Evropian I kalon një vit kohë Shqipërisë për të plotësuar 12 rekomandimet para se të hap negociatat për antarësim, ngërçi politik dhe zgjedhjet e 8 majit mbeten kushtet më të rëndësishme për të marrë një përgjigje pozitive në vjeshtën e këtij viti nga Komisioni Evropian.